Edhe pse po përballet me më shumë presion, Serbia nuk është e vetmja në Ballkan që nuk ka vendosur ende sanksione ndaj Rusisë për pushtimin e paprovokuar të Ukrainës. Malezi është bashkuar me Perëndimin duke dënuar luftën dhe krimet e ushtrisë ruse në Ukrainë dhe ka njoftuar se bashkohet me sanksionet, por deri më tani asnjë mas kundrejt Moskës zyrtare nuk ka hyrë në fuqi. SBA i bëri thirrje Podgoricës të martën të zbatonte më njëherë sanksionet që Bashkimi Evropian ka vendosur ndaj Rusisë, duke kujtuar për vjetorin e themelimit të NATO-s. Ambasadori amerikane në Malin e Zi, Xhadi Rezinrinke, tha se solidariteti midis aleatëve dhe partnerëve është thelbësor për të dhënë fund luftës shnjërzore të Rusisë kundrejt popullit Ukrainas. SBA i kërkoi Malit të Zi të vendoste sanksione për të penguar presidentin rus Vladimir Putin të financonte luftën e tij. Mali i Zi kishte deri disa javë më parë një nga qeveritë më proruse në Europë, por kabineti i kryeministrit Zdravko Krivokapić orozua për t'ia lënë vendin me shumë gjasa shqiptarit Dritan Abazovic. Abazovic ka marrë mandatin, por nuk ka formuar ende qeverinë re, duke bërë kështu të vështirë vendosjen e sanksioneve. Shtetet e Ballkanit Perëndimor përveç Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës kanë dënuar agresionin rus, por deri më tani vetëm Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria kanë vendosur zyrtarisht sanksione kundrejt Rusisë.